Gjumë kushka një tuf me desh, se mërë mishë dhe mërë lesh. Lof kushka një tuf me desh, se mërë mishë dhe mërë lesh. E gjumë kushka një tuf me desh, se mërë mishë dhe mërë lesh. Pami! U shi që shi të gjeta? Shka? Qa ka? Aman shali që kam, e vetëm ti do më ndihmosh. Qa kebe, burnesh? Ah, more zotri. Vajta në ambasad italiane se kam burin Itali. Po. E qëma gjithë dokumentat një. Po. A disim tha në fund. Ha. Do marrë shlesh, më than. Ato të ambasad. Po. E tani shqyqy që të gjeta se nuk kam këto vete palesh. Ej. Po mi e ke shpia ju i s'kini lesh. Kret, ju amora kret, aman për ty, më than e ke më të mirin, më të butin e ke sa të mirë. Po, leshin e kom të mirë. Aman të lutë. Jo, jo, leshin e kom të mirë. Aman, zoti, kuj ke delet? E? Delet, kuj ke? Janë të kollat. Aman, do më dimosh. E, kuj tjeti? E sefos. E sefes. Shë. Aman të keqë. E që po sefa? Me leshe dhe a i zi, po jam mora se gjithin ati, a nuk më del, më duhet shumë. Jo, maru leshi sefes, a? Po, po. E ke shumë të butu, o, sa të mirë që e pas? Jo, të butë e kom. E pas ketë mirë shumë. Jo, unë të ap leshin, po. Qfar? Kom pak. Atë që ke do të amartë të gjitha, aman të keqen tani. Do e bësh për mua? Po, unë qëfar të qesë, basa ne? Po, ti shi delet pasaj, shi të mishin pasaj, leshin bajt mua. Shë? Të lutë. Po, për vete të rejpa lesh, ha? Po, pa, për halal, po të lutë, po, ngele fëmi të rrugëve, duan të takojnë babaj, jemi pa bu. Ku e ke burin? Po, në Itali, more, të thash, mu duhet viza për shku në Itali. E ti si shpuna, se më thash... Qa pune pa burri atje? A i, me le, shu, do me thëmë punon murator. Murator? Ua, sa të mire paske, more, sa të mire paske. Po, leshin për, aha, leshin. Shkëllqy, sa i but, sa i... Hajde, hajde, t'ja pak lesh. Jo, të gjithin do ma japësh. Po, s'm lejohet, po, mo, hajde, po, t'ja pak lesh. Po, jo, me, po, s'ka gjithë për pazar, po, qa po më duhet edhe... Po, po. Jo, qa, a, pa, amër, po... A? Jo, jo, si e popis? Jo, jo, aman, sa ko? A? Sa, qa ka? Ha. Hajde, hajde. A ke shumë? Hajde. Lesh, lesh, kush do lesh, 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 kush do lesh. Hajte lesh me skonta, iku leshi. Kush do lesh. O bari, kam një halle do të them për ti mos qesh. Pa hajes. Tash më duhen bashk për halë ty ki. Oj, bares, se të duhet lesh i ty me ka qurqenc. Unë lesh kom, por se shes do të se s'kom licenc. Do t'i qërë dhe shët se zbone, leshin ty s'te patagone. Oj, bares, mos ki me ake, të gjith leshin do t'a jape. Leshin ty s'te patagone, se i kam thon e vesa dome. Dhe shema si me shpije, para sveç kojnë Italije. Lesh, lesh, kush do lesh, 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 kush do lesh. Hajte lesh me skonta, iku leshi. Kush do lesh. Oj, bares, as me thue që do leshin e moja bon. Do t'a shese do vlej viz do shkoj ma tan. O bari, un me leshin të në Europë do shkoj se s'pën. Shtue moj po leshi jem sot viz shengen, viz shengen. Do t'i qete shët se zbone, leshin t'i shte pata zone. Oj pares mos ki me rake, dhe gjith leshin dhe do t'a jape. Leshin pyshte pata dhone, se i kam thone e vesa dhone. I kam ushe të tutututun, për t'i leshin dhe do t'a shkull. Shkulle! Lesh, kush do lesh? Shkulle pra! Kjo është si mjefa!